Festo vitin e ri me TV Alb. Abonohu në ofertën vjetore nga 289.53 në vetëm 199 dolar dhe përfito dekoderin plus një muaj falas, si dhe oferta vjetore për Smart TV nga 249.53 në vetëm 174 dolar plus një muaj falas. Shiko të gjitha kanalet Shqip, Ligat Europiane të Futbolit, si dhe shumë kanale botërore. Me një abonim, shiko në tre pajisje në të njëjtën kohë pa pagesë shtes. Oferta vlen nga data 23 vjetor deri më 3 janar. TV Alb, më afër vendlindjes.